ndëgjone me vëmendje këtë hadith që ne i bëjmë ka dy sejgjde. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi është Muslim. Fa in law qalaha fa innahu sa'ala Allah khayra ad-dunya wal akhirah. Ai cili e lut Allahun në mes dy sejgjdeve, mëson e këtë hadith shumë i rëndësishëm dhe shumë me pesh. Thot hamse kalimat janë pes fjalë të cilët i ka bëu pejgamberi alaihi salam dhe pesha e saj është sukur krejt dynjaja çka ka në ta, mu kanë me ari dhe me argjend. Pesha e saj, shpërblimi i Allahut është më i rëndësishëm në këtë dua që e ka bëu pejgamberi alaihi salam. E këtë dua e ka bëu pejgamberi alaihi salam mes dy sejdëve dhe ka thonë Allahumma gfir li, o Allah falem mu, o arhamni dhe Allah mshiron mu, o afini, o Allah shpëton mu, o ahdini dhe udhëzon mu, o arzukni dhe jepëm rizku Allah. Në mes dy sejdëve kjo dua pranohet. A nuk kemi na nevoj për faljen e Allahut? A nuk kemi nevoj na për mshirën e Allahut? A nuk kemi nevoj na për shpëtimin e Allahut? Dhe a nuk kemi nevoj na për udhëzimin dhe rizkun e Allahut? Prandaj këto janë pes mirësit të cilët se cili prej nesh du t'i thot Allahut në mes dy sejdëve. Ja ka kërku pejgamberi alayhis salam, e kërkojna edhe ne këtë lutje prej të madhit Zot subhanahu wa ta'ala.